Të nderuar kolegë, të dashur qytetar, dënimi moral kapital i Sali Berishës nga aleati ynë më i madh strategjik nuk më lumturoi as pak. Përkundrazi, provoi keqardhje të thellë që tmerre dhe turpe të tilla ka ndodhur në vendin tim. Ndjeva keqardhje që zullumet e ish presidentit dhe ish kryeministrit të vendit tim, familjes ti dhe aleatëve të ti politik mbushën botën anemban. Keqardhje që Sali Berisha hyi në jetën e ndryshimeve demokratike të Shqipërisë me vendosmërinë e një shqiponje dhe po deli turpëruar, shoqëruar nga krokama ndjella keqe, korbash të zinj. Keqardhje që deliri i Sali Berishës për madhështi dhe energjia e tij nuk qëndruan, nuk vazhduan, por u zverdhën, u zhbën në trysninë e dukurive të padenja të klanit të tij familjar, rrethit të tij klientelist të etur për të marrë e për të vrarë. Keqardhje që karizmën e tij të lindur prej lideri, Sali Berisha nuk e përdori kurrë për të bashkuar, për të pajtuar, për të shëruar plagë të vjetra dhe të reja, po vetëm për të futur thikën e përçarjes thellë e më thellë ndër shqiptar veri jug, Shqipëri, Kosovë e plot dreqni të tilla. Keqardhje që antikomunizmi diletant dhe folklorik i Sali Berishës ishte krejt identik dhe ngjante si dy pika uji me zellin kriminal komunist për t'i bërë gropën armikut jashtëm e të brendshëm me të gjitha pasojat rënuese që e shoqërojnë. Keqardhje që nën hyqmin, Haxhi Qamilis të Sali Berishës asnjë drejtues politik dhe asnjë përfitues biznesi nuk mbajti përgjegjësi për gërdecin e viktimave të makutërisë, për 21 janarin e vrasjeve në bulevard, për nakatosje në këto krime deri dhe të prokurorëve e gjykatësve të kontrolluar kryekrejt nga Sali Berisha, të cilëve u çonte isharete, ky është i imi, guxoni prekeni. Ndjeva keqardhje që përveç bëmave korruptive të Sali Berishës, i sillet në vëmendje në këtë dokument retorika politike që ka përdorur për mbrojtjen e aleatëve nga hetimet. Aleati më i madh dihet kush është. Aleanca zullumqare e ka natyrën e përditshmërisë së saj të paguaj media për të rënuar besimin e institucioneve të drejtësisë, të reformat, të partnerët. Përdorimi i parave të korrupsionit dhe gjakut në kanale dhe portale ku mbretëron shpifja dhe gjua e urrëties, janë puna e pandërprerë e aleancës në fjalë për të shkatruar çdo normë etike dhe profesionale të komunikimit politik dhe besimit publik. Reagimi Lulzim Bashës që s'po di nga t'ia mbajë dhe Partisë Demokratike që s'po gjen derman ishte për të qeshur dhe për të qarë. Ata që nuk kanë lënë kundërshtar pa shpallur kriminele trafikant, pa asnjë provë dhe asnjë vendim, sot duan prova nga Departamenti i Shtetit për vendimin e shpallur botërisht. Vetë reagimi i Lulzim Bashës që duket si shkruar me bojën e Sali Berishës dhe dorën e tij është prova se Sala dhe Luli janë dy krijesa simbiotike që vështirë se gjallojnë pa njëri tjetrin jashtë pengmarrjes reciproke. Angazhimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për mbështetjen e reformave dhe forcimin e institucioneve demokratike do të vazhdojë. Lufta frontale ndaj pandëshkueshmërisë është pa kthim. Aleatët e zullumeve nuk do kenë nga t'ja mbajnë, me fatet e vendit nuk bëhet shaka. Këmbanat kanë rënë për të gjithë, për ata që dëgjojnë dhe për ata që s'dëgjojnë, për ata që shohin dhe për ata që nuk shohin, për ata që kuptojnë e për ata që s'kuptojnë. Asnjë nuk e merr dot peng të ardhmen e Shqipërisë. Lufta kundër pandëshkueshmërisë, aq më tepër kur atë luftë e udhëheq aleati ynë më i madh, nuk ka sentimente, mëshirë, tolerancë, nuk ka kronologji, godet një lloj, nga urithat e nën tokës deri te divat ngrealuc që mburren se sheshojnë male e thajnë dete. Të pretendosh lavdi të madhe dhe merita të mëdha për punë të mëdhaja dhe për krime të mëdhaja, duhet llogarisër se të mëdhaja do t'i kesh edhe përgjegjësitë, edhe rreziqet, edhe çmimet për dështimet, edhe turpin e rënjes ngremin. S'ka asgjë për t'u habitur. Në demokraci ora e shpagimit kur nuk mungon,
gjithmonë vjen. Në demokraci gjembelan dhe dënohesh një lloj, nëse ke vjedhur para një ore ose para një shekulli. Lideri vërtet i konsideron faktet, por udhëhiqet nga parimet. Kush rrëmbehet nga faktet dhe harron parimet mund të jetë gjithçka, po kur lider. Nuk mund të jesh edhe lider edhe makut, nuk mund të jesh edhe i pamoralshëm, edhe i lavdishëm. Sali Berisha nuk u shkëput nga mendësia klanore dhe komuniste. Ajo mendësi ju duk produktive, e morin qaf. Sali Berisha kultivoi dukurit më katastrofike, militantizmin, klientelizmin, regionalizmin, bizantinizmin, makiavelizmin. Nuk e nisi keq, por ju ngatruan këmbët dhe u rrëzua rrugës. Aq liks sa tashmë askush nuk e ndihmon dot. Shqipëria nuk i ka më asnjë borxh. Faleminderit zonja Spiropali, fjalën e ka deputeti Nimet Musajt.